Në mëngjes ku çuna e u marr 50 litra tamël. O fitimi shumë i mirë. Ma mirë se ku me punu dikun. E provova, po me vizë pune, pova se shka është atje. E llogarita 600 euro atje. Mi do me zor, me hongër buke pashtete, buke salami, adhe me hongër. Për 8 muj dit një 15 kila gati pa ta hupun e. Pula i kom një 250 copa. Kom 13 copa. 13 copa. Me akta o kom për vetë. Dy në veti prej. Dy në vet? Shka e ka dënë, haj? Ta na jetë pa të s'kina najtë. Dula jashtë një herë, unë një 8 muj dit. Ma mirë llogarita jela në shpeteme. Ma mirë pula, lopa, tana, 800 euro në muj dalin gjës. Pse po, shes, vo, shes pula. Po ko t'jesh në punë tonë, je për dancë, zotni, shka do. Po, dy, kum shit ma herët. Edhe një, dy, a tre, shes tashti. Ka viti ri, se fitimi ma me djath aty, me djath në zonë shpesh aty me por... Përshëndetje për krejt, sot jena në Kralan, edhe jena taku me Xhavet Smajlin. Xhavet, qysh je? Mirë, A je mirë? Mirë, A po bo puna? Mirë, po, mirë. Jena në borë këtu, tash kena me kqyrë shaka Xhaviti. Po. Pjanicën për qëtuit. Po. Këtu, shka e kemi ju këtu? Selazh. Selazhin, a? Po, A bone për si vjetë, a? Po, për si vjetë e kom po. E kom fillu tash të ju qitë, të ju shqy me ta. Të e kem do i shqym sonë, ata është bonë këto. Rrotë, me shka i bone këto rrotë? Ta i bojnë me një unin poshtë, aty i ka ato maqinat. Ato aletet, a? Po. Këto i pas ki pështjell mirë, a? Po. Brim me shije, breshën, Ja, sen, këtyne s'jo bojnë këto kur gja, ja. I bën, a? Ja, ka afatin 2 javë dhjetë për mu hargju një, 2 javë, dhe në 2 javë. 2 javë një, a? Po, një i bën. 2 copa në mujt, a? Po, që ashtu shkojnë gati. E këto? Këto është, këto në këta të paketume, do me thonë këta është e mushit, ashtë veç e hapi, ja u mushi lopë. E pse kjo bëhet kështu, pse e mlon? E mloj për shkak ujt, këtu për me s'mi kap ujt, as kur gjo, i nxinet fryma, kjo është si turshihen kjo. Si turshi. Po, kjo është e izolume poshtë, në zone, dheu, krejt, najlonin e ka elastikin e mlume mirë, e ka të nxone frymën, do me thonë kjo është Desa t'ja njës, tash e kom fillu mi i qelë, mi ju qitë, ju shej çdo pramje me ta. A po bo puna Xhavet? Mirë është, pa këta nuk, pa këta gjoja nuk s'ki shka i ma. Sa copa i ki? Kom 13 copa, 13 copa. Me mëdhaja, A po punon, a po punon me tamël ti Xhavet, a me mish? Unë e punoj ma shumë me tamël. Ma shumë me tamël, Me tamël edhe me mish, unë e vjetat, me përzi, që unë nuk përzi, unë e veç me të mija. Veç me tua, Po, veç të mija, se o problem me përzi. Unë e kam i racë të mirë, kam do lopë turta. Çfarë racë i ki? Janë simental, ka limuzin. Simental, a? Të mira Janë shumë këto, të mira, janë lopë turta. A pilshon Një veç? kom, unë veç në shuk t'i lan. Veç qëtu, a? Lopë t'i lan veç këtu, këtu i ushqej. Këtu i qes lopë. Këtu në fush nuk pilshon, a? Ja, qëtu e kanë këtu Qëtu fush, vendin e kanë, edhe Krejt e as kanë me këtu. dalë mi rujt, as kur gjë. Ja, këtu e kanë ujnë, e kanë me ujë, me krejt. Unë mrena nuk lan. Nuk i lan. Ja, mrena veç mbramje ku t'i ngujoj, mo nuk i lan. Vjetat se cila qatë ditë që të pjell, të nesrit, janë shoj viqin me veti. Me një herë, a? Pa, po, me mjeli veç një herë në ditë. Një herë në ditë. Kur pi mjel, mëngjes? Në mëngjes, mjeli që tash ky e ka orarin me thej. Ky është, që tash i ka 9 muj. 9 muj. I Po, mirë ku me ka. thith, ky, hala. Hala, a? Hala, për në tamël, ky është. 9 muj ku ka rrit. Po, ky është veç me tamël. Ky Sa kila mi pas ky? Ky mund mi po dikon një 450 A do me kila i gjatë. majta me hek, Xhavet? Ja, këta o kom për veti. Të e ki për Këta o veti, kom pas për ke për familje, qefi, a? me po, ato o kom të shitnë, Të ato. për dimër e ki, a? Pa, po, për dimër. Ej, bële. A çdo vjet për prej ka një, a? Dy herë, dy në veti prej. Dy në vet për veti, a? Po, dy i prej Ta në mund vet po për kuna veti. thu, ja për veti, Po. mishin, ja për shka pi maj. Po. Ej, balesh, shko anën, ej. Rri bëj rahat. Aj. Rri rahat, se ka du më lujt, ec. A po doj ka, a? Po, po, lujn me këta to, a? tonë lujn, ja lujn tonë, këta vjeta tonë vinë të unë e rrinë, lujn. Këta ko dujnë, zonë lopë që shtu janë, edhe lopë. Kur du mi mjel, ej, be, rri, be, rahat. Shka e ka tënë, haj? E shka me bo? Rri tash ti, haj. A pja vlen më marrë Xhavet me këtë? Po, shumë ja vlen. Po thua? Shumë ja vlen, unë po thom për çdo ditë këtyne, tash ti je ka i sheh vet. Që tash të afishe ty thith janë. Po. Ton janë ty thith. Edhe i herë thithin në mbrëmje. Para si mu ju, thithin edhe një herë. Këta njihen tamël. Në mëngjes kur çuna jo marr 50 litra tamël. 50 litra. Po, Qa ty pare po qytynet po? penza. Qytynet penza këto. Tamlin nuk e nalin, dek ti e që ditë se të pjellin. Nuk guxoj mi as mi lan pa mjel. Nuk guxon. Ja, me së tët, me së tët. Jo, me së tët, se ai veç këqyrë, ai vjen, veç me lujt vjen. Rrisë, janë, këta janë të mësume me dalë. Që ta i paske... Që ka saj, ka mbo ka 3-4 muja. Që ky i ka qashtu. Që ky i ka një 2 muje, gjysë. Të tjerat Edhe ai e ka. Femna. U konë dhe qele ka dash me dalë, ka menu me dalë anajna. Jo. Me nëjnë vaktin e. Jo. Jo, Bartë, ej. A, do më pas kanë vend boll. Po, të rejnë e kanë këtu, ujtë e kanë këtu. Perfekt. Ujtë ju mushet, ujtë ja u ndrojmë shpesh. Verë, mos i domos verës, do më thonë për çdo gjysë orë, një orë, duhet me ja u ndrru këty në ujë. Ujtë ftoft, pinë këtu, hiq mos me pat me hangër verës, ujtë ku ta kanë të ftoft. Boll. Qa Qa i po, qa i manë. Pem mu kru pas kam, Po, pem hije këtu kanë, se këtu edhe në verë që shtu, në mëngjesin shaj. Ka ka i herë ja ndrru venin, ja ndrroj i qes, kom tukë edhe të porta, nej? Po, shumicën e kohës këtu. Që sa po mirë është me këtë punë Xhavit? Unë e kem traditë, ta na herë pa të s'kina najtë kur. Apo mirë është me tjetër shka për momentin? Ja, unë veç me tukë, që të bujqësi me që të lopë. Pula, a pja vlen? Me që të pula, ja vlen shumë. O fitimi shumë i mirë. Ma mirë se ko me punu dikun, shumë. Për momentin 50 litra pikia? Për momentin diti ma 50 litra, kum pot ma shumë po do i heka një herë se I heka. Dola jashta një herë, unë një 8 muj dit. Dole jashta? E përvova, po me vizë pune, pova se shka është atje, me punu atje. Edhe? E llogarita 600 euro atje, Mi do me zor, me hongër buke pashtete, buke salami, atë me hongër. A i ishin bilet mira ato thonë? A, të mira, të ka zërë, do me thonë 8 muj dit, për 8 muj dit një 15 kila gati i pata hupun e, të hek si hiqet heq, ma mirë e llogarita jela në shpeteme. A pet ma mirë? Ma mirë, pula, lopa, tana, 700-800 euro në muj dalin gjithësysh. Gjithësysh. Pula sa copa i ki? Pula i kom një 250 copa. Për qef a? Për qef i moj. Veç i boj, vend kanë boll, teren kanë boll. Po apo shet? Pse po, shes vo, shes pula, po bojnë. Bojnë, vo, bojnë, tash me gjithë se i kom tanat si vjetë, që i kom asë të një nuk kom pulë, se kom, do me thonë tana janë pej marë, se të këthejnë asë janë qele. Sa pi bojnë afërsisht? Po që tash janë të i bo ma pak, jo shumë, s'janë të i bo edhe shumë, se tash edhe i kanë hargju, po edhe janë do të reja, tash i adin, kanë fillu, mi adin janë të i bo, ja kanë fillu të i bo, mirë është, nuk o, po shumicën, do me thonë, pas vitit të ri, vo shes ma shumë. Vo shes ma shumë, sikur të na herë, ka me vo, me tamën, me shqetunat, po del njeri, me tana. Pedant, po, këshërë. Po, ja, hajtë, po ku t'jesh në punë tonë, je pedant, se zotni po, shka dush, po, në tana, ku t'jesh, po. e ki punën tonë, kur dush mi ja nis, kur dush mi lanë. Pa si pas ke tamlit të po, tjerat për murrita, pas tamlit. Do me hek na një, a mi majt kejt? Ja, tash ti, këta qatë më zatin e madhe e heki, qatë tonë son aty thith, aty ajo është i hekun, ai i shitun, no. I shitun, no. Këta ta shka është ajo i shes, asi, po, që tonë, këto nuk e heki këto. Këto më marrë për me rrit, edhe këto e rres. A po më rrinë me shit heq mrena vitit? Po. Sa afërsisht po më rrinë me shit? Po tash dy i kum shit ma herët, dy i kum shit ma herët, edhe një, dy a tre i shes tash ti, ka viti ri. Ka sa kila mi bo këta dhe i për vitit? Po, që tash ti, unë e kum bojt. Ja, prit më rrit më aja, pishet... Që, që ai i ka 9 muj dit. 9 muj. Që ky i ka 9 muj dit. Që kjo, zatë është... Po, këto për veti. Këto më marrë për veti. Këto më kanë lutë, ose ka i gjysore, se ke pa arti, se më lutë njeri të dyrta e kam ajet. Thash jo që e kom për veti, nuk e jet. E kom do. Po, e kom për veti. Mishi, Ato po, tjetër me ka rezervu, e ka po. rezervu njoni pej sjashmit, ai se në ty thith, e ka rezervu ai, ato si të vjen ai e merr, ai dikun një, dej për vitri, ku e merr ai dikun një 1600 euro i ban. 1600. Po. Që kë që e ke do për veti, po doj ka shumë. Këta këne... Jo, këta tonë dojnë mu. Tonë dojnë mu. S'po të lejnë ka As që nuk e levritin, as nuk kanë qef mu. Këta s'kanë qef mu largu unë për tyne hiq. Ti api don? Po vallaj, unë i du boll shumë, unë e trenu në për ta, unë e knaqna me ta të lujt. Knaqna me ta të lujt. U është rrebe, rrebe. Boni vera Xhavit, a ke pa Mirë, keq, a ke po. mjell? Po, kum pat grun, kum pat kallamoq të mjellun. Kallamoq ja boni? Mirë shumë ka bo. Po Si thua, vjet a? ka bo, po vallaj, Veç si vjet tim që ke shokon, thonë, a? thot. Veç ti kum thu mirë. Unë po thom, unë po thom se si vjet kallamoq kum gjetë mirë, edhe u bon shumë i mirë. Elhamdulillah. Po, që vitin e kalum, jo. Në përgjithësi për kallamoq si vjet jena nku. Jena nku, shumica jena nku, po unë po të kallzoj si vjet e ku sejnja shumë thot, po edhe unë vetë jam çudit se çfarë bile ai ku u himi bon silazhin tha Xhavet më pakon nervot, po më çudit çfarë kallamoq. E bare. Xhavit, pula 250, a? Po. Shota, sa i ki? Dy, ja, shotat i ku mua veç dy copa. Për i marr. qef, a? Për qef, si shto po thoj për pula, është i mirë i mbron për policit, për ja vetë A, ke a ti policit. mbron? Po, ishte vërtet. Po, a? Se unë se kum besu, po ishte vërtet. Shpijën? Ki maru moti? Po, po, kum maru në vitin 2007. 2007. Me Po, që punë, a? Jo, kum pas ndimin edhe për vllaznive kam. Elhamdulillah. Sa vllazni jeni? Jem pesë vllazën. Ti rujt Zoti inshallah. Pesë vllazën, një Këto i madhi u gurbet- vra në luftë, ajo u shku. U vra në luftë Zoti Po. në xhenet inshallah. Amin, inshallah. U vra këtu në katon? Po, ne, që atje për mirë shkollë Ah, po, atje. kesh atë. Po, për Bash mirë shkollë. e bona një gjëzim të... Po, po, që aty e kanë... Te ajo lapidare, përmendorja. Po, përmendorin, po, që aty e kanë, aty ja u kena vonë, na bërë shkollës, aty e kanë. Tamlin, apo vim për marin? Jo, unë e për veti tamlin dhe i vonë, jam konë të e qunë për shpia. Po, Ja, e kum pat e, në Gjakovë, kum pat, do më thonë, ju kum qunë në Gjakovë, mështerive. Më shtëreve i kum pata se hala sot marin këtu në katon, marin në katon, kam edhe do në Gjakovë si i qaj, po shumicën shka të pran, do më thonë se tash ti pak gjëne se fitimi ma me djath aty, më të kallzoj, po. djath në zonë shpesh aty me porosi, aty me porositin djathin, po me të kallzu drejt, punë në shtëpi, gruaja vetën, nuk po ka kohë më marrë edhe shumë me ta. Me djath, po. E, për ata pi dërzaj tamlin, do e qaj në atë kocë, të pricën shka të pran, i qaj në atë kocë pinzon, i qaj në mujt, i qaj dikun një afër 1100 litra, 1200 dhe i qaj në atë kocë. Në Ratkoc, a? Po. Perfekt. Apo ta, sa po ta merr ato litra? 46 e merë, 46. 46 e merë, po e ti qëtë për mes banke, Qa jo mirë. po, po e ti qëtë tu, kur ti thush problem me pagesë nuk kem, që ajo Shqyqër. në kryesorja se Qa jo problem me me ta kum kalu, pejse kum fillu, shumë mirë kum kalu me ta. Shqyqër, inshallah, Se- dej, dej Inshallah, në po. qashtu. Po, Na Xhavit falenderojmë shumë. Faleminderit edhe për Zoti juve. rujt. Kaloni mirë, Inshallah, inshallah me të mirë. mirë. Amin, inshallah. Gjithë ka ka të shkojsh mirë, inshallah dhe kalon mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit.